Unioni në zënësve të shkollave të mesme është i vendosur që mësimit të zhvillohet me model të kombinuar dhe jo online. Për këtë arsue, ata do të protestojnë më 31 gusht ditën e hën. Kretari unë është shës blendi hodaj për televizionin shenjo u shprejt dhe citë se qëndrimi nuk do të antryshojnë dhe se do të shkojnë deri në fund, deri sa të meret para propozimi i tyre. Ai nuk përjeshton mundësin që nga njëtetori të, të ketë bojkot të mësimit online. Unioni i Zënësve ka gati 3 vjet të gjys që që është duke vepruar dhe uh, kur i hyjmë në punës do të zakonisht i shkojmë deri në fund. Andaj pas protestës uh, do të shohim edhe një herë si do të jenë qëndrimet edhe reagimet e, e e e, institucioneve qeverisë uh, dhe më pas do të vendosim për hapat e më të tjeshëm nuk ka ndonjë gjë të sigurt, por a, ajo që nga diskutimet me nxënësit e di që a, i mësimit online nga 1 tetori është i pa evitueshëm. Të revoltuar nga vendimi që nxënësit mbi klasën e tretë të ndjekin mësimin online, unë shë fillimisht para lajmëroj protestë për ditën e premte. Mirpo siç tha Hodaj kanë vendosur që ta shtyhen për ditën e hënshka ku i festës fetare që është nesër dhe se synojnë që në protestë të marrin pjesë më shumë nxënës, mësimdhënës dhe përkrahës të mendimit të, të, të tyre nga të gjithë etnit dhe religionet. Për testa, um, realisht ishte caktuar për ditën e premte, por uh, në konsultime e sipër me 17 qytete që unionin zëndzve shkollat dhe të mesk me vepron, e pam të arsyshme që për shkak të festës që uh, ortodoksët kanë realisht të premten, uh, e pam që në shenë respekti dhe uh, më, ishtë më arsyshme për neve që um, protestën të ashtuim për ditën e hënë, që gjithë së bashku të jemi edhe print edhe në zënës, edhe, edhe mësu, dënës nga gjitha etnit dhe nga gjitha religionit ditën e hënë. Ndërka që një ditë më parë, qeveria asullë i vendim që viti shkollor të njësë me një muaj vonis, gjegjësisht nga një të tori, Propozim kjo unionit të nëzënësve të shkollave të mesme të cilin ata e kishen të në takimin me Komisionin për së mundi në gjitëse dhe Ministrin e Shëndecis. Si pas vendimit të fundit të qeveris që ka të bëj me protokollet e miratuara për mësimin me prezencë fizike për shkollat filore dhe të mesme, mashi të tyrohet të ndërroj kalendarin për filimin e viti shkollor më njët e Për ndryshe protesta ditën e hënë është para të njës në orën 7.30 minuta para Ministrisë Arsimit dhe Shkencës dhe është